Ale ostaje na ulica, ne ostaje. Ulica! Tu ka të odi me vece, tu ka të shpijem, oce ko strana shes. Ky ishte një nga reagimet e shumta që erdhën sot pas publikimit të listës preliminare të banesave sociale në Gostivar. Nga gjithsejt 190 aplikime, vetëm 74 kishin kaluar fazën e parë. Edhe pse pak ishin të pranishëm në numër, aplikantët që nuk ishin në listë kanë reaguar se rangimi nuk është bërë korrekt dhe ndaj tyre bëhet diskriminim. Një pjesë e tyre ishin ish banor të barakave që u dogjën kohë më parë në Gostivar. Mu më thot neste bolista, si mund të shome? Lice së po preqe nos, e smohon është gruja, ajo mu më thot ne ma vërska, ki e baneste. Po, kretë qofi shte kurena ne, a mund dhini ju? Kom një lutje të vini ju nërkene ke baraka, qofi shte kufina ne? Nuk punoj të duhet, shtatë muj rejke supa unë. I atë të shumë i kurej unë. Se pej, e di unë, e rejra. Ne sëm dusho i një, ja së liqë nësë gospodinot minister. Nuk jam masun në listë, ndërsa unë personalisht ishta në takim të ministri kur u dogjën baraka tona. Ministri na premtoi banesa sociale me një pages minimale nga ana jonë. Na thanë se për 20 ditë do të paraqiten, por nuk na u paraqiten dhe pastaj na dërgonin si topi herë në njërin institucion e herët e tjetri. I pranishëm në Gostivar gjatë publikimit të listës fillestare, Ministri Transportit dhe Lidhjeve, Blagoj Boçfarski, tha se përzjedhja është bërë nga komision profesional, i ngritur pikërisht për këtë çështje. Dënesnota javna raspredelba e preliminarna i ne e konečna. Shpërndarja e sot me publik është preliminare dhe nuk është përfundimtare. Duke filluar nga sot, në ditët në vijim, komisioni përbën nga të punësuarit, nga Ministria Transportit dhe Lidhjeve dhe Ministria për Punë dhe Politikë Sociale do të kryejnë kontrole të detajuara të gjithë personat aplikant që ndodhen në listën preliminare. Të gjithë ata që situata faktike nuk përputhet me dokumentacionin e dorëzuar, do të largohen nga lista dhe banesa do të jepen personave me pikë të njëjta ose me më pak pikë nëse ata i plotësojnë kushtet e vendosura në shpallje. Zëvendësi i Boçfarskit, Bekim Rexhepi, theksoi se pas verifikimit të gjendjes faktike në terren, do të publikohet lista me fituesit përfundimtar të banesave sociale në Gostivar. Aplikimi të cilën është bërë në përputhje me shpalljen të cilën Ministria e Transportit në bashkëpunim me qendrën sociale në Gostivar, në katërin para një muaj, dhe në bazë të gjitha dokumentacioneve që janë dërzuar nga qendra sociale, janë dërzuar në shqirtim në komisionin e formuar në Ministrinë e Transportit dhe të njëjtat janë shqirtuar në mënyrë transparente dhe detaje. Persona që kanë aplikuar mund të shohin nëse janë në listë në webfaqen e Ministrisë së Transportit dhe Lidhjeve, por edhe pranë qendrës për punë dhe politikë sociale në Gostivar. Ndryshe aplikimi për 70 banesat sociale në Gostivar zgjati një muaj, gjithësisht nga muaj mars deri në prill të këtij viti.